Mirë, edhe por i kthemi në studio, pra ju tham që flasim për golfin, një sport shumë interesant, një sport pak a shumë, edhe i njerëzve, fillim të tham me Alketën, i zotnive, ha? Një sport aristokrat, kështu, edhe që tash i kemi faktikisht duhet shumë arë tepër të punohet për infrastrukturën e këti sporti në vendin tonë, po e kemi lavdimin, atë rekon lavdim Zylfiu nga Federata e Golfit të Kosovës, kryetara, po lavdim. Mirë më ngjesi. Mirë më ngjesi, mirë se erdhe lavdim. Mirë se gjetoj, faleminderit për ftesën. Se na the sport i rrezikshëm shumë problematik? Jo. Jo, i rrezikshëm jo, po problematik the. Është pak sport i komplikuar, nuk është që zhdoket në shikim parë që është shumë lehtë me u zhvillu ose lujt, po. Po, pa dyshim është ndër sportet më të mira në botë, për mos të në më i miri, se tash i bjen që pa e lavdoj sportin me cilin merrem. Tash e 15 vite, është një sport me një ambient të jashtëzakonshëm, ku kisha preferu krejt bota me qenë si një fushë e golfit, me shumë gjelbrim, edhe ku flora dhe fauna funksionë në mënyrë shumë të mirë, po e shumë pak sa do pamje, që po gëshëtojnë edhe me bluzën që ke veshë sot, e gjelbër të gjithmonë. E sa kjo është realisht edhe një dres i golfit. A dres i golfit është, ka? Po. Se nuk e dipë se sinonim i golfit më duke e bardha, në gjyra bardha, po jo vetëm, a? Po jo vetëm, po jo vetëm. Edhe e gjelbër. Gjyra bardha preferohet për arsye se jesë paku diko një 5 orë në djelë i ekspozum, po natyrisht edhe ndryshojmë ka njerë se gjithmonë bardha. Po nuk ka regull, ha? Me që përmë që përmë, nuk është një regull që kjo në gjyrë duhet. Nuk është regull, përshabull, dresat e Kosovës jenë me në gjyrë të kaltër të qeltë, ose në bjullën popi kërështë në gjyrat e flamurit, edhe ashtu se që ka në reprezentacionet kolektirë nga reprezentacionet i tjera. Por s'ka një uniform, do të thoshim, ha? Uniforma në golf është një kod ku është një uniform elegante, ma dje dhe me pantolat golfit jenë, po nuk përshina shikusi nuk mund dhe të arashtë. Ok, që shimë pantolat e golfit? Përshamu të qënë një paljen të tilë jenë këta që sëtë i kom vesh, edhe golfit simbolizën një elegancë, si që të merë paka shumë një loj aristokracie, në të kalumen ka qenë ashtu ma shumë mirë, po në shekullin 21 është sport për gjithë, edhe qmimet e fushave në krejt botën janë, kam pas një ramje si tush një 2000%. Mënyrë që gjitho kujtë jepet mundësia për një golf. Në fakt, se lavdim, hajde po dalim edhe të kjo aspekt pak. Unë jemi sigur që ka plet njerës që duan me provu golfin. Në më thëmë, duke pas për asyqë që shojnë për filma, shojnë për televizion që thënë dhe i shojnë fotografi të bukura, që dalim vërtet bukur edhe përshka të natyres që e përmendë dhe t'i ku luhet golfi, po më ndej pak është e pa mundur, jo pak, po shumë është e fështir me gjithë një vend për me lujtë asom në Kosovë. E më ndej, kur ka kështu është probleme dhe me o masovizu, që është një qashti tjetër për cilin flasim. Terreni. Realisht, pra, që 15 vjetë, që sa e kemi 15 vjetë golfin prezent në Kosovë, po jo? E kemi pas 10 vite, po në ngusht të vite 2008 e kemi pas marrë një copë tokë të ndalja të Prishtinës, cilin e kemi shëndru një driving range. Në golf, para se me fillu me lujtë golf, ta ma me him fush, dush me kalu një kohë caktume në driving range për me umësu me gjujtë këtë topin që keni ju me ato 14 ose pak ma shumë shkopat që egzistojnë. Edhe prej aty, mas nej e merë një menager ose një trajner që e nje sportin për me të epa të lejen bazë, që kalëzën se ti mund është me hime lujtë në fush golfit. 14 shkopat dhe? Po, 14 lejon, një 21, 23. Se, madhësi të ndryshme, format të ndryshme, varësisht nga... Shkopat e golfit janë të prodhume me kanë të ndryshme, edhe dush me ditë që shme godit këtë topin, golfi është shkencë edhe artë në veti, dush me ditë që shme thyfrymen edhe hi distancën 60, 80, 100, 150, 200, varësisht që farë distancë e synon me gjujtë topin, du të me marë atë shkop edhe du të me ditë sakt me godit me atë shkop me botë swingin, pra më symjen, edhe me që topin prej venit caktum, dhe rritë e venit caktum. Êshtë pak sporti i kompliku, mirë po është sport për të gjithë, një sport që mundu të mu bo deri në pleshirine vonshme, të thema shto. Në Kosovë, fatkecësht, nuk kemi fush të golfit, mirë po nuk kemi të vetëmin krejtë këtë rajonë në Balkanën që s'kemi fush të golfit. A kemi pas nëherë tentativa me bodis në tijë? Po, tentativa kemi që disa vite edhe realisht kemi ma afer se kur, sepse... A kemi opcione për vende, për fushë? Po, kemi opcione, po përshamu të gjujtet e shkurta që në golf janë jashtë akunisht rëndësish me 60-80 deri ka 100 metra, shto përshamu mujta me bodhe në Gërmi, kemi pas pare një 2-3 viteve një reportajë aty pra pa pishinës Gërmis, ku kom demonstru gjujtje, dështa mundet... A mundet me ulujt në Gërmi, ja? Po, mundet me u bo një ushtrim, se ti dush me bo qdo ditë këtë ushtrimin me majtë swingin në formë që shtojnë na, edhepse një pjesë e madhe e lojës është golfin jetë
si stojnë amerikanët, është 90% lojë mendore edhe plus 10% lojë mendore, pra është 100% lojë mendore. 100% lojë mendore. Vyni përgatitje kështu mbi gjitha psiqike para se me dalë në teren mi bo ushtrimet, edhe kur të bosh lojtar profesionist, prap kibe i kalu një kohë të mirë çdo ditë pothuajse në driving range aty për me gjujt topa, para se me himi lujt. Besoj që para pas një kohë jo shumë gjatë do ta kemi një fushë. A do ta kemi në Prishtinë, apo diskutohet me komunën, me ministrinë, me këdo që thjesht vërtet se unë jam i sigurt që kishit me gjetë plot të interesuar që duan me u përfshi në këtë sport. Në plan vetëm. Pasoj me që është një sport që mundet me u lujt, nuk ka një kufizimosh, a? Po. Në plan veprimin tonë si federate e golfit e kemi krijimin e një ushtrimore tre pra një driving range për cilën ndër të tjera sot në orën 10:30 kemi ta kemi ministren e sportit. Okay. Edhe do ta diskutojmë këtë detaj sepse kam qenë në Gjermani dhe kemi thur një plan atje. Po, driving range duhet patjetër në farforme të jetë diku në afërsitë të Prishtinës këtu pra në pjesë e komunës së Prishtinës e për çka do të takohem edhe me drejtorin e sportit të Prishtinës me diskutu, po për çështjen e fushës ushaj i kërkon 70-80 hektarë hapsin, që është... Po, hektarë edhe një lojë golfit, kjo është të pami për shumë jënë në rezortin Hetlinger, aty ku mbahet kampionati i Kosovës në golfe, dhe kjo rezort në komplet i ka 83 hektarë. Kretë këtë rezort, disa ere ku përshku në kom, është tikun një 10 km ecje, edhe është një knaci e veçantë, kretë rrethërotull me bo një lojë e cila i merë 5 deri në 5 ore gjysë. 5 ore gjysë t'i lojë. Kush lu në golf, sa duhet me qenë, sa njerë duhet me qenë, prej kujt përbëhet ekipi, tregona pak rregullat e lojës. Golfi është sport individual, pra është pjesë aty në sporteve ku ne gjithmonë kemi kallëzuar dhe vazhdojmë me kallëzuar suksese. Edhe kur ti jesh në ekip, për shembull me 2 ose 4 persona, prapë ti gjithmonë luan kundër vetes. Pra nëse ne futemi me lojë golf, asnjëherë nuk luajna kundër njëri tjetrit. Luina gjithmonë kundër vetvetes sepse është rezultati që shkruhet, edhe është qëllimi me u bë loja me sa më pak gjujtje. Sidomos krahasim me vitin paraprak që ke luajt golf, me bë pse cilin vit më pak gjujtje për me përfundu lojën me një fushë ku çdo fushë e botës e ka një standard për 72 goditjeve, edhe ideja është me mrin në jetën tonë me bë që të lojmë me 72 goditje me një fushë dhe atëherë bën pjesë në 1% ose më pak si 1% të krejt një 65 milion golfistave që janë krejt botën. 65 milion golfista. 65 milion, ha? Po, golfi është prej... Po, dikush po. Prej shumë dekadave, do më thonë, një ndër 10 sportet më popularizume në botë, edhe me lojë, edhe me publik, edhe me krejto. Në botë ekzistojnë nikon mbi 35.000 fushat golfit, edhe golfi ka një shtrimje shumë të madhe në botë, fatkeqësisht në Ballkanin Perëndimor këtë rajonin tonë është jemi më të vonshëm, a? Jemi më të vonshëm se edhe luftat kanë ndodhur më vonë. Jo vetëm të besim te fusha edhe njerëz, domethënë pretendimet që kanë bënë fushë për një hapësirë shumë të madhe dhe nuk i ka Prishtina as, domethënë. Nëse flasim për periferi, edhe mund të gjinden. A keni diskutuar ju për opsione dhe realisht, mandej nëse nuk i kemi 75-80 hektar, a mund bëhet një fushë improvisuese me më pak, po që thjesht është e pranueshme edhe ndërkombëtarisht? Një fushë ideale që i kishë përmbush krejt kërkesat tona dhe që i kishë bo venin tonë shumë atraktiv, sepse ka 23 vjetë ose 4 vjetë tash qysh kur ka ardhë Komitetin Ndërkombëtar në Kosovë, e që një pjesë e tyne madhe në lojtarë të golfit dhe fundjavën e kaloi në shtetet që një këtu në Bulgari, Greqi ose Serbi për me bo lojën e golfit. Një fushë ideale do t'ishte me non gropa që është realisht gjysma fushës e që i kërkon dikon nga 30 në 35 hektarë. Për shkakun që se hapsinë është ndërtu me Prishtina Mall, qendër tregtare, që normalisht fushat e golfit e kanë atë hapsinë. Kemi pas shumë biseda për me caktu lokacionin bazë, bisedimet akoma vazhdojnë. Ku plotësohen kushtet? Se duhet pas pak edhe tereni dhe qenë shumë specifik, apo? Për shkakun Rahovecë dhe Suareka është një vend shumë interesant me ndërtu fusha golfit për arsye se temperaturat prej Prishtinës atje dalojnë në 5 gradë. Do të thonë është 5 gradë më nxehtë që na lejon. Po, që na lejon dikon me shfrytzu një 280 ditë, ndoshta ose 300 ditë në vit gjatë vitit fushën. Natyrisht duhet të jetë në kryeqytet sepse tek e fundit shumica gjanave ndodhin në Kosovë, ndodhin kryeqytet këtu në Prishtinë. Mirë po, na duhet me pa pak në kohën edhe turistike, edhe profesionale të federatës, edhe zhvillimit të kuadrave të reja në lojën e golfit, edhe po shpresoj që tash pas vitit të ri kur do të na hjekët izolimi i cilin nuk i kemi merituar asnjëherë me qenë kaq shumë të izolum. Fal bashkëtetarëve tanë që janë gjithandej në për Evropë, shumë njerëz kanë pas mundësinë gjatë vizitave tyre edhe me provu fushën e golfit, por gjithashtu duhet besoj se vitin e ardhshëm do ta realizojmë një ushtrimore
të golfit në periferit Prishtinës këtu, me ndihmën e Ministrisë Kulturës dhe Komunës Prishtinës, dhe aty pastaj do të kenë mundësi shumë njerëz që të provojnë edhe lojën e golfit. Agroni tha, mu ma shumë se loja golfit më pëlqen vetura, ajo njeti që të shumë të golfit, bashk, të fushë. Bashk, si paket e kshama, po. Si paket. Edhe ajo është diçka e veçantë. Ajo është shumë e veçantë. Edhe i bjen, po mande në krasë soj, edhe në tregojtë të më dojnë, lefdim ashtë sport i shtrajt, se nëse po flasë për aristokraci, i bjen që mande është një farë elite aty që i kanë edhe këtu mundësit, i kanë edhe luksin. Vetura golfit është shumë e mirë dhe është vetë një vetur që une e vëziti, se për njështë nuk vëziti njëtë përdeshme, s'kom vëzit kur. Saherë të shkoj me lujtë, një detaj shumë vogël, në gara sështore të golfit nuk guzën të përdore të aja dushmejet, pra ndaj kërkën golfit dhe një përgatitje fizike, po aja zakonisht përdoret në ushtrime, ose kur të kesh thjesht takimet ndryshme që bohen, takimet më të rëndësishme, po thuj se bohen në fushat e golfit, edhe ajo është një makinë shumë e mirë, me pas fuqi. Takimet të rëndësishme bohen në fushat e golfit? Takime shumë të rëndësishme bën në clubhouse-in e golfit, sepse çdo fushë golfe posedon restoranin e vet dhe një pjesë shumë e madhe e njerëzve të politikës, të showbizit, të biznisit edhe këtë. E di që Putini e ka shumë qef, e di që George Bush, ose Putinin të parën e përmenda kot, po me gjitha të ai merret shumë me golf, se ka punë, ka kohë po mendoj se bën plane jo fort të mira për botën, po Përmendet George Bushi luan shumë golf edhe është jashtëzakonisht i mirë në golf. 17 prej 20 presidentave të fundit për shembull të Amerikës që janë lojtarë të golfit. Ata janë kanë... lojtar apo e bëjnë pasion, a? E luajnë. Jo, pasion dhe janë lojtar se unë konsiderohem si lojtar, mund është më bëj lojtar, nuk ki kategorinë tonë aty ku lunë dhe nuk është problem. Para White House ekziston prej vitit 46 një putting green që është prej 1500 metrave katrorë dhe kanë amanet nga presidenti Eisenhower që nuk nënshkruajnë dokumentet të rëndësishme pa dalë me u relaksu ti ndoj. Më rastisi të takoj para 3 ditë është në shesh presidentin Fatmir Sidiu dhe adhurova në Top Golfit dhe më tregoj që dhuratën e parë që kështë të bërë George Bush me që përmendet në White House. Êshtë Top i Golfit, jo, ishte një set i topave të raketave ping-pongut me topat e ping-pongut. Edhe këshim bisedu, presidenti Bush ka tregu që ne bëjmë golfing, pak jo, jeni mandryshe, po është mirë për një president më shfaq ko pas kohen publik me një sport të caktuar. Golfi, si që thash ma erët, ka qenë dikur sport për një me shumë i shtrejt. Tash është sport, a vërsisht sa fitnesi, kushtë në mbarë vërë. Jo ma shumë, a? Jo ma shumë, jo. Po për ndryshe të mbarë në formë, të mbarë në kondicion të mirë, a? Me që është një gjithaj terem. Gjerman të tojnë se herë shkoj që nuk më është me bëdi që ka ma shumë se sa me kalu ko në fusht golfit, se është një ambient i arzakon shumë një shumë pastërt. Vitë një kalu më ra pak me lujtë në Skandinavi, se atje më ka ra me lujtë dhe mas paku, edhe Skandinavi është vendi ma i shtrejt në Evropë, që në mos në Norvegjia ku isha për herë parë dhe u befasova atje që për shumë një antarësi vjetore, prej një janari dhe në 30 vjetore, në golf kushtante 750 euro. E që fitnesi kushtante pak ma shtrejt, pra po flasë për 12 muj, ku ti i blenë pajisjet edhe i kikta topat, që jënë realisht materiali shpenzuës paksa i kushtushëm, edhe losë të në vitin së arë që kiko. Vajzat jenë, kush më shumë? Në Kosovë djenë, vajzat? Êshtë ndër sportet më të popularizume, është ndër sportet më të barabarta mes dy gjinive, me që golfi nuk kërkon forcë. Ekipi Kosovës në total aktualisht përbët 90% meshkuj dhe 10% vajza. Andoni për të ekipi Kosovës, se lavdim pasmi edhe shumë pak ora, në fakt, kush është ekipi Kosovës? Janë djemë e vajza që janë rritë në shta jashtë, ka luajtur atje edhe në vini mbrojnë. Ekipi Kosovës në golf është realisht përbët prej djemëve dhe vajzave matë mirat mërgatës tonë, cilët i shuzoj rastin në këtë mëngjez me i përshëndet, sepse e di që shumica e tyre në zgju edhe veç e kanë kryat ushtrimin e partë të golfit, se në duke u përgatit për kampionatin e Kosovës. Që është në fund shtatorit, a? Që është dikur me shtatorit, dhe se fund shtatorit do të bëjmë publike me një komunikat për media, ose me një konferencë, varsër se si do të vendosin dhe vijuse. Si kemi gjetë për të ranë kontakt me disa njerës shumë të rëndësishëm të golfit, ne në vitin 2016 kemi pas organizu kampionatin botënor të mini golfit. Pra, ka qenë dashtë se aqë kemi pas forë, kemi pas një driving range golfit edhe një fush profesionale shumë të mirë, matë mirë në botë të mini golfit dhe është dashtë me bo një event jashtëzakonshëm që i përngjan eventeve të Evropës, ku pas taj në paracit dhe kemi ranë kontakt me grupin e parë të lojrave të golfit edhe në mledhin e parë Kosova i ka pas vetëm 13 persona që ju në paracit edhe që kam pranu me shumë qef me bashkulltu në kauzën e golfit. Aktualisht jemi të punu shumë për me mbrit tre shifrorin.
Pra jemi në rajon të dytët për momentin. Për nga numri antarëve? Po, për nga numri antarëve. Që janë kryesisht diaspora, jashtë, apo kemi edhe brava? Kampionati i Kosovës mbledh lojtare dhe lojtarë të golfit nga Prishtina deri në New York. Pra është përshimë. Përshimë, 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 është dikur që po do me dërgu fëmin, ose edhe vetë me shku me ushtru profesionalisht, dikur që është i ri, ose pavarësisht se nuk ka moshtam. A mundet me u regjistru një klub, a mundet me shku dikun, ku mundet me ushtru? Si që dhash marët, fatkecisht nuk e kemi asë driving range. Se problema ndë e thjesht edhe me u kriju kuadrat, me u kriju njerëzit. Është sakt, po opcionit e parë e me shku që tu dikon rajan me kry testin e parë fillestar të golfit, përshamu në e kum kry në Gjermani, ku fillu gjithë shka para 15 viteve në Lapnasel, ku kemi pas terenin, edhe në vitin 2017, ku pas jap testin në Gjermani, ku jam akoma antar atje në klub, po ideja ka qenë gjithmonë me bodi qka për Kosovër, në këthy këtoj këmë themelu klubin e parë, pas taj klubet tjera dhe federatin edhe krejto, kushdo që dërnë dhe është interesum për edhe rrëdhë golfit, me shumë knatësi mundet me më komuniku, mund të marri numër telefonin në redaksit të jo, mund të gjejnë në rjetët sociale, në faqet federatës, faqa federatës tonë në Facebook është Federata e Golfit e Kosovës, edhe çdo ditë kemi prurje të reja, sidomos të ditë e fundit, kër e morëm lajmin për që bordi, përkatësisht Komiteti Ekzekutiv i Federatës Evropiane të Golfit e ka miratu kërkesën tonë që të bëhemi antarë. Antarë realisht do të bëhemi, pritet të bëhemi me 18 nëntorë në Londër, është asambleja e madhe për gjithshme, ku marrin pjesë 49 shtetet e Evropës dhe ne pritet që të jemi shteti 50 jubilar, pra të bashkohemi familjes evropiane. Për këtë kemi punuar jashtëzakonisht shumë që 15 vite, sepse vitin e ardhshëm në njërën anë na hapen shumë dyert që Kosova të prezentohet zyrtarisht me golf, e para dhe e dyta do t'i kemi shumë mundësi tjera bashkëpunimi me organizatat e fuqishme të golfit, të cilat do t'na ndihmojnë edhe në këtë driving range-in, po edhe në realizimin e fushës të parë në Kosovë. Koncentrimi maksimal, 100%, sa orë në ditë ja kushton golfit? Kur shkosh me lut golf, atë ditë e ki dedikume veç për golf. Mos tëm ditë e humus, është knatësi dhe privilegj me upë një ditë në golf, po që ditë e ki në golf, kur shkon e ki ditë humbun. Dita për qef, për vetë, a? Po, është dita për qef, se një orë të marrë është të mëndzi. Sa erë që jam jashtë Kosovës, për shamë tash që isha me një utim 15 ditorë, këmë bërë 8 lojtë golfit, pra... Brenda 15 ditësh? Brenda 15 ditësh. Po, imaginoj si sa orë, 5-6 orë, koncentrim maksimal. Është një orë, një orë ushtrime. Vetëm të golfi? Nëse arrim, në golf dush me majtë menë, vetëm aty në koncentrim, se është ndështimi edhe suksesi është mbi supet e tua, duhet një qëtësi maksimale, me o relaksu në zonën e bilbirave. Ne të dy e patëm provu. Jo, nuk është improvizim, është mini golf. Ajdoj, po, një zyrtare, po. Por e patëm qëllu. Është patin, kjo është dega kryesore. Për një 2 metra e kam qëllu, nuk është keq. Kjo është dega kryesore edhe më rëndësishme në fond të lojës, se të e bo një goditje 200 metra me këto. Këto përshkon dërin 400 metra. Dërin 400 metra. Qëfar shpeci e mërë topi kur shkur? Sekundin e dytë është mbi 150 km në orë. Po, i ka që ato dimples, to vrimat. Kjo është një top original i golfit, kështu që e kemi dhurat nga Lavdini, faleminderit shumë. 7 nga 39. Po. A kemi bë mirë? Po, po, po. A jemi rrugë të mirë? Patting është shumë rëndësi, sepse këtu i fëtëm pikët. Pra e bën një goditje 200 metra, po ndoshta në 3 metra, 2-3 goditje, edhe që tu i hup krejt. Kush mundet me qenë, si më thonë, hajde potencialisht se po e përfundoj me këtë lëbdim, kush mundet me qenë, si më thonë, golfisti mirë, a lojtari mirë? Do përsojnë pavarësisht gjinis moshës që e ka një qëtësi shpirtnoret mirë, që është realisht fillimisht një njeri mirë, sepse në golf nuk mund me hinë, nuk mund pa Kjo është e vërtet. Mirë kur qohë është për gjumit me lonë telefonin anë, është se më të bëtë dikush nërvëz, mjafton veç pak me të bëtë nërvëz edhe për një me të ahup fokusin edhe koncentrimin e lojës, po... Po duhet të dikush që ka inteligenca, ha? Po, se dhe është një sport që e do një inteligenca. Në golf bën tifo edhe shprej këshardje bashkëtetarit tënë, që nuk është diçka e zakonshme për sportet tjera, për shumë, kur të lozim ne dy, që se te bën një goditjet mirë, unë të aplaudoj edhe, që se bën një goditjet keqë, unë bashkëndjej me ty dhe shprej këshardje, nëse bën goditjen e mirë, unë provej me ta kopju, dush me kryu një strategi, nuk është që kjo ecja me nxezit që e bojmë gërmi, po dush të nkohen me analizu terenin, ku janë ato fairway, ujë, bunkers, që janë ato dzalit, për mësë me gjujtë aty ku është cikur shau, dush me bo 3-4-5 poteza,
të lidhën njëri mas tjetrit për me realizu qëllimin, golën. E kemi kampionatin, dikur nëse janë desh që nga caktu data, ka Messi, eventualisht fundi shtatorit, të dëshqiptarët jashtëzakonisht të ndershëm që unë i kam taku vëllezërit Shala, që po më përshëndesin tash, po më përshëndesin këtu, dhe thjesht ju keni me qenë Niko Qira, tje përshëndetje këtu nga studio, nga Prishtina, dhe di që thjesht keni me bo matë mirë, me i mirë prit, këta lojtarë, golfistët shqiptarë. Në Gjermani? E Pingen, në Gjermani, nga dita parë në që të më mblidhemi tek familia Shala, është një ambient hoteli që mu më fascinon, është viti 1582 ndërtimit, dhe është knaci që ajo objekt është prone e disa shqiptarëve. Vëllezërve Shala, shqiptarët noj po. Për shambo, para dy vite është kureshëm kampionatin e partë të madhë që e majtëm, që është i dytë interësi, që të ardhe dhe burgemajster, pra kryetari e Pingenit, ta jam inderum që një reprezentacion i golfit flajnë në qytetin tonë, edhe erdhe që të drekonë në restoranin e famshëm të familjes Shala, përfitoj edhe nga rasti që ti përshëndes të gjithë prej 7 shaljonve, si që them une, edhe gjithë bashkëlletarët tonë derit e ata në New York. Është një knatësie veçanë se herë të mblidhemi, shpresojmë që talmën ta kemi në përkraje pak sa më të madhe dhe nga shtetë. Edhe institucional, mi e këtë kërkojnë nga ministri që e keni takimin. Takimin e keni po. Edhe për shumëse që me shku në barë takimin. Falemderit shumë. Lavdin, falemderit shumë. Edhe për dhuratat, do t'i ruajmë. Knatësie, për shumë qef. Knatësie, për shumë qef. Knatësie, për shumë qef.